Adhurues të basketbollit, kudo që jeni në këto çaste në Kosovë, Shqipëri, trojet tona etnike, Evropa po Amerikë, mirë se po vazhdoni të qëndroni me Art Motion, adresën numër 1 të sportit në Shqiptari, ku radhën e ka dhe një spektakël dhe festë basketbolli këtu në Shani Nushi Gjakovës. Vllazimi Bashkimi e me ju sonte jam unë Agon Femiu. 1 dhe 5 startuese Armstead, Shorter, Nwamu, Lake dhe Zeqiri për Bashkimin e në anën tjetër pra për Vllaznimin Gordon Wilson, Hellems, Koshi dhe Zekiqi. 106-69 ishte ndeshja e parë këtu me 5 tetor, ndërsa 74-70 në Sezai Surroi, ku fitoi Bashkimi. Tu Armstead për Lejsonin, pick and roll atje, Lejsoni për mrekulli, asiston, kërkon që të shkon topi në anën tjetër Shorteri për Armstedin, Uf, sa bukur, asiston dhe rezultati në 0. Jericole Hellems lufton atje me Nwamun dhe më në fund vim pikët e para pas Cousins i bon presion atje Jora Nej Majtaku tenton dhe kur të tjerët nuk mujnë atje vjen giganti Jora Nej me 208 cm e tij nuk është qendër. Hellems në brendi, shumë keq ja gjujti topin, por Jora Nej po lufton. Cousins e sheh korridorin, depërton nga ana kundërt, edhe një blokad, edhe një banane, e Jora Nej depërton tot nga koshi në kosh, coast to coast për 13 me 22, 13 pikve, 14 me 1 dhe 16 me 3. Hellems tenton dhe në start të çereku të dytë Cousinsin, Cousins dhe Hellems tentim për 3 pikë, nuk ka shënim, por për mrekulli atje Shannon Shorter kërcen në sulm Bashkimit Rushiti. Opa, atje ndeshën nuk kuptohen njëni me tjetrin kundër sulmi shpejt. Ike Nwamu, depërton nga koshi në kosh realizon. Krahasim me kontributin të cilin dita japaj. Për mrekulli në brendi, asiston Hellemsi, Gordoni e ndërtuar Lake, e bën blokun, pick and roll, futët e Armstedi, i cili e shënon treshën, topi i kthehët për Shorterin, Lejson Zeqiri, bombardon 2 treshe rresht nga bashkë. U sa bukur e vjedh atje Lejsoni topin kundër sulmi shpejt. Për mrekulli, depërton në thellësi. Për 21 me 35, përsëri epërsia më e lartë prej plus 14, përgjigje Derek Wilson. Dequan Lake bëhet gati për të kthyer në u sa bukur atje. Depërton, realizon dalët në mënyrë të palejuar. Taryn Todd. Taryn Todd i cili erdhi në Vllaznim për të zëvendësuar të larguarin Marquis Warrick figurën kryesore të ose kërko 31 me 38, 7 pike përsi përsëri, erdhi në vetëm 4 pas asaj serie prej 12 me 2 dhe vjen erdhën nga Isaiah Cousins dhe Bashkimi e riktheu rezultatin në plus 10, por shifrat të kthyera mbrapsht 3-4-4-3. Minuta e fundit, Jora Nej, po shkëlqen sonte, 36 me 43, i mrekullueshëm që të shënoj, të, që, që të gjuaj, e lejoj nga një distance e madhe dhe ato që e kërkonte Gështenja dhe Jovovici që të pengohet, megjithatë nuk e bëjnë, e lojnë të vetmuar në 9 metra. U hodh shishja e cila goditi në ftyrë Bledar Gjeçajn dhe ndeshja u ndërpre, ja pra tashmë gjysmë ore më shumë kthehen në mbrojtje dhe zonale lojtarët e Bashkimit. Jericole Hellems tenton për 3 pikë dhe ashtu si e përmbylli dhe pret topin. Wilson po e komplikon atje te Gordoni dhe asiston Wilson Gordon. Trajneri Jovovic, Shorter për Nwamun i cili është shumë i rrezikshëm prej atynve pozitave. Jericole Hellems kundër sulmi shpejt, Samir Zekiqi me treshe tenton, nuk realizon, Dequan Lake lufton, por Wilson edhe një kërcim në sulm, tenton për 3. 3 pikë. I jashtëzakonshëm. Tani edhe Vllaznimit Cousins. Samir Zekiqi është pranë tij, Cousins depërton, e kthen topin jashtë, tentim për 3 pikë. Një rikthim i Vllaznimit, 18 me 11 në këtë çerek. Momentalisht Gordon dhe Lake luftojnë. Gordon depërton dhe realizon për epërsinë më të lartë të Vllaznimit. Me ato 8 pikë të tij, por i ka 7 asistime Derek Wilson. Armstead, u sa bukur e çon në hava dhe e çmonton koshin Dequan Lake për 63 me 65. Aksion fantastik. Kërkon blok atje nga Gordoni. Shkon për Zeqirin, për Zekiqin, falni, mbi Malcolm të zbrazët ana. Zekiqi tenton edhe një herë për 3 pikë, nuk shënon mirë, po Andrew Gordon dominon, kërcim në sulm. Gaboi në pasim Zeqiri, por në moment të fundit e parë Cousinsin, Shorter nga çfarë pozite tenton, nuk realizon, por Armstead, fantastik atje pot, se çka bëri Armsteadi, se si a topin e dëbuar e shtyu menjëherë me të parën, e anulon time out. Më i shkurtër se sa Gordon, me mbrojtje të mirë. Armstead, çfarë treshe nga Pashtriku. Pa, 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 pa. Dhe kjo ishte ndoshta edhe goditja vendimtare. Derek Wilsonin, tentimi Wilsonit për 3 pikë, tenton, nuk realizon, Andrew Gordon lufton, realizon. Ndaj Vllaznimi këtu në Shani Nushi. E tani ka 10 fitore e 5 humbje. 72 me 81 mbyllet ndeshja me këtë rezultat. Gyltekin Selimi dhe Jovic përshëndetën.